Ajko. Po. Unë zonja kryetare mora fjalën për procedurë, por normalisht do të bëhet në një koment. Mendoj që ne duhet të fillojmë diskutimin e rendit ditës, që është ligji shumë i rëndësishëm për buxhetin faktik. Pasi kemi një mënyrë për t'ju thënë qytetarëve se çfarë ka ndodhur me buxhetin gjatë vitit në vazhdim. Si deputet me një eksperiencë modeste, do të dëshiroja t'i falenderoja kolegët për ardhjen sot këtu, por do t'ju kujtoja dashamirësisht se nuk ishte vendimi gjykatës administrative. Do t'ju kujtoja se nuk ishte vendimi gjykatës të administratës që ka dalë arsyeat që du t'ishte sot e kthimit. Në dienin time, ju jeni larguar për shkak të dënimit të zotit Salinjani. Sot që flasim, zotit Salinjani është në burg. Nëse do isha demokrat, do t'ju pyesja dhe do isha në mitingun e protestës që thirët për mosbindjen civile, do t'ju pyesja, kjo ardhja juaj sot këtu është mosbindje civile? Atëre nëse kjo që përvini sot këtu është mosbindje civile, atëre dhe unë po them që zoti Ulci Manja, ministri drejtësisë, është ministri qeverisë teknike. Unë mendoj se duhet të vazhdojmë me diskutimin. Ju lutem, po vazhdoj. Sot më keni kujtuar veten kur kam qenë student, e kam si këshill mos shkoni me miq lebër në stadium, se kur humbiste flamurtari edhe unë e shaja arbitrin nga nëna. Faleminderit. Zonja Tabaku e ka kërkuar fjalën. Po. Të nderuar koleg, ju lutem, nëse ministrat e kërkojnë fjalën, duhet të shtypin atë butonin aty. Gjithsesi, me që ja dhash zonjës Tabaku, zonja Tabaku, pastaj ministrat. Të nderuar koleg, unë jam nga ato deputet në fakt që gjithmonë jam përpjekur që t'i përdor institucionet e hapësirën që japin institucionet, po këtu ka dy çështje dhe dy shqetësime të mëdha. Së pari, ndryshoni rregullat e lojës dhe rregullore në mënyrë të njëanshme. Atë mund ta bëni ke Partia Socialiste me gjithë dëshirën tuaj. Këtu në parlament ajo bëhet e përbashkët. Gjykata kushtetuese na dha të drejtë dhe pastaj ofendoheni se nuk zbatohet rregulloria juaj e njëanshme. Në mënyrë të njëanshme ndryshoni ligjin e komisioneve hetimore. Prej një viti depozitova unë një ligj për komisionet hetimore. Dhe pastaj shqetësoheni se pse opozita nuk zbaton atë vendim që lidhet me një anshmërin e ligjit që ju keni miratuar. Katër vendime ka gjykata kushtetuese që i ka çuar gjitha opozita dhe ka fituar. Në qoftë se hapësira jonë këtu në parlament të ngushtohet, në qoftë se uzurpohet e drejta që ka opozita, sigurisht që nuk ka mjetë e tjera për ta shprehur edhe shqetësimin edhe revoltën. E them edhe një herë, në qoftë se këtu kishim një problem me drejtimin e kuvendit dhe ishim ankuar me zonjën Lindita Nikola, mua më vjen keq pas kemi rënë qafë, zonjë. Kaq keq sa është sot drejtimi i kuvendit, nuk besoj që ka qenë ndonjëherë. Nuk besoj që ka qenë ndonjëherë shqetësim zbatimi vendimeve të gjykatës kushtetuese. Jemi kthyer 20 vite përpara. Sot Progres Raporti ka detyra vetëm për qeverinë, nuk ka asnjë detyrë për opozitën. Në qoftë se më përpara thuaj opozita duhet bëj këtë, duhet bëj atë, sot jemi kthyer tek qeveria duhet bëj. Ka një listë detyrash vetëm për parlamentin. Për vendimet e gjykatës kushtetuese, për reformën zgjedhore, për rregulloren e kuvendit në mënyrë të njëanshme, e shqetësoheni pse opozita proteston për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese? Këtu kemi arritur. Vjeri gishtin kokës dhe shikoni që nuk keni çdo hapësirë të mundshme, që nuk mund të merrni dhe të uzurponi çdo hapësirë, sepse opozita është këtu me votën e qytetarëve dhe nuk e ndërroni dot, nuk e zini dot as mandatet e tyre të lishme me vendimet pa lishme kuvendi. Mund të jemi vendosur në pozitë vështirë gjithë për të mbajtur një qëndrim politik një herë ose një herë tjetër, po kur asnjëherë nuk kemi marrë kundër kolegëve vendime të cilat cënojnë dhe dinjitetin. Dëgjoj koleg këtu që na flasin për zjarr mendimesh. Po kush ka zjarr mendimesh këtu? Ju që lexoni kasetat e qeverisë, ju që vini me mesazhet e qeverisë, ku e keni këtë zjarr në mendimeve që si u kemi parë këto 4 vite? Me fjalimet kopjuara këtu në kuvend?
vëri një gishtin kokës dhe hajde këtë hapsirë përbashkët që kemi me regulat përbashta të përpishemi që të respektojmë atë vot që na kanë dhënë qytetarët secilit, duke nisur nga kryetaria kuvendit e duke vazhduar me secilin prej nesh. Nëse doni respekt, atëherë na respektoni. Për ndryshe sigurisht që dhe opozita është detyruar që të përdorë gjitha mjetet, qoftë edhe proteston për të kërkuar zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Për këtë arsye, Këshilli i Legjislacionit ka për detyrë 4 vendimet: Ligjin e profesioneve të lira, Rregulloren e kuvendit, ligjin e komisioneve hetimore dhe mandatin e një deputete të majorancës, siç thot Progres raporti, që nesër të mblidhet dhe të marri, t'i zbatoj. Nuk ka asnjë detyrë tjetër. Faleminderit. Zonja Tabaku, vetëm ju nuk mund të ankoheni për gushtim të hapsirave në kuvend, se ju personalisht të gjitha hapsirat e kuvendit i keni në përdorimin tuaj të lirë. Madje do ishte shumë e udhës që ato që thoni privatisht i thoni edhe publikisht, ndoshta do kishit më shumë koherencë politike dhe qëndrime do tuaja do kishit më shumë pesh. Po unë kuptoj, me që ju referove drejtimit të kuvendit, unë kuptoj vështirësinë politike në cilën ju ndodheni, por ju lutem, atë barë mos e hidhni mbi kurizin e kuvendit. Jo, kjo ishte replika ana ime, se më përmendët, mos e hidhni, sepse derën kuvendit, detyrat e kuvendit, rregulloren, hapësirën që ju keni si kryetare komisioni, hapësirën që ju keni si kryetare e Këshillit të Integrimit dhe gjithçka tjetër në atë kuvend, nuk ka ndërmend t'u angushtoj njëri, përkundrazi. Kemi ndërmend edhe t'i zgjerojmë ato rrugë në rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian për 2030-ën. Zoti Hoxha, keni kërkuar fjalën si ministër. Inderuar Zoti Shehaj, në lidhje me informacionin që kërkuat, Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Durrës ka bërë një njoftim publik, të cilin... Dakor. Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Durrës ka bërë një njoftim publik në bashkëpunim me Policinë e Shtetit, Agjencinë Doganore dhe Autoritetet Portuale, po ekzekuton urdhrin dhe vendimin e marrë nga kjo prokurori. Shumë shpejt, kontenerët do të zbresin në një hapësirë publike, e cila po kryon kushtet dhe mundësinë sipas kapaciteteve dhe infrastrukturës për çështjet e sigurisë në ambientet e Durrësit. Faleminderit. Zoti Sheu dhe më pas Ministri Balla ka kërkuar fjallën. Faleminderit. Po flitet për rregulloren, po flitet për procedurën. Unë do them dy fjalë për shkeljen më flagrante, më të rëndë, jo vetëm të rregullores, jo vetëm të procedurës, por dhe të kushtetutës së Shqipërisë dhe të drejtave të njeriut dhe drejtave të deputetit. Ky parlament ka lejuar që Sali Berisha të jetë izoluar politik pa respektuar procedurat e këtij parlamenti, pa respektuar precedencat e këtij parlamenti. Ky parlament nuk lejon Sali Berishën si deputetit i parlamenti të vi këtu, parlamenti shqiptar, tjetë prezent tu, si që janë dhe precedencat e tjera kër ju keni si deputet nga burgu me pranga dhe i keni si të votojnë. Në Sali Berishën nuk e lejoni. Nuk ka shkeli më të rëndë se kjo të regulorë. Gjithë jatë janë hiqë për mua, për para kësaj, sepse kjo është burgosje politike Sali Berishës, burgosje politike opozitës dhe Partisë Demokratike. Nuk hyk të sot në pilotimin e drejtësisë politike që e keni përdorur kundër Sali Berishës. A e çfarë gjë? Unë do flas vetëm për drejtat e tij si deputet. Për shkeljet e rënda të procedurës parlamentare, të rregullores parlamentare, të precedencave parlamentare ndaj tij që vazhdon akoma sot. Turp i madh për të parlament, dhe deputetët heshtin, dhe deputetët nuk flasin, dhe Sali Berisha si deputet që është me mandat sot, vazhdon mos lejohet të vinë në parlamentin shqiptar. Se keni frikë ai? Po, keni shumë frikë ai. Prandaj bëni të gjë. Ju përdorni represionin në parlament, dhunën në parlament, antidemokracinë në parlament, antiparlamentarizmin për të shkatruar fjalën e lirë të liderit të Partisë Demokratike, të kryetarit të opozitës, Sali Berishës. Sepse, padyshim, ai gjithmonë ka mbështetur dhe ka thënë atë që është e vërteta. Dhe kjo ju tmerron. Kjo ju bën të dridheni. Kjo ju bën realisht
të kalonin ekstrem në masave represive që dhe regjimet më te graziatike nuk të t'i bënin dhe ndoshtë e i shikon me sili ju që ju keni guzim dhe i bënit të la masa. Por një të dini, e vërteta do dali, shumë shpejt do dali. Jam përpjekur dhe të tjerë të mbajnë të burgutamin procesin dhe shumë njerëzve, por janë zjedhë dhe president ata njerës. Pra, e vërteta do dali të jenë të bindur dhe shumë shpejt do dali dhe ju do mbani përgjësi të jenë të bindur edhe në tërkomtare për të gjë. Të jenë të bindur që do këtë analiza në tërkomtare për të gjë. Dhe e vërteta do jetë këtu, dhe Sali Berisha do jetë tu, do jetë me njerëzit, do jetë fushat, do jetë fitore në Partisë Demokratike. Zoti Balla, po. Tani, ka kaluar 90 minuta nga fillimi kësaj seance. Po, si jam bërë akoma, se një keq me matematikën. Ju ka lënë Luli me probleme me matematikën. 12, do bën dhe 16. Tani të fokusohemi tek çështja dhe tek unë ngrit nga ana juaj një, le themi, çështje procedurale për të qenë në rregull me rregulloren sa i përket një vendimi të një gjykate administrative, i cili e thash që në momentin e parë është një vendimi ekzekutueshëm i përkohshëm, i cili do të vijojë të shqyrtohet edhe në instanca tjera gjyqësore minimalisht. Por jemi në një situatë që unë mendoj që i bën mirë kuvendit që deputetët e opozitës janë ulur në sallë dhe kemi në vlerësimin tim edhe për shkak të eksperiencës diskutojmë buxhetin faktik të vitit 2023. Dy gjëra ka kuvendi që janë gjërat natyrës së pastër politike, është kur votohet përbërja e qeverisë dhe kur votohet buxheti, qoftë ai buxheti vjetor, qoftë ai buxheti faktik. Mundësia më e artë opozitës është kur diskuton buxheti, por të thënë pikpamjet e veta sa i përket zbatimit nga ana e qeverisë buxhetit. Dhe ju lutem shumë zonja kryetare, ne antarët e qeverisë jemi përgatitur për të dhënë llogari jo vetëm para kuvendit, por edhe para publikut për detyrat dhe themi për mënyrën dhe qasjen e zbatimit të buxhetit vitit 2023. Jemi në momentin që, si që tha kryetari grupit parlamentar Partisë Socialiste, kemi hyrë në diskutimet e buxhetit dhe një pjesë komisioneve ka filluar puna. Duhet ta themi, të dashur koleg, që buxheti që kemi sjell këtë vit kuvend është buxheti më i madh që ka pasur Shqipëria jonë që nga viti 1912 kur është shtet. Na keni lënë një buxhet shteti me 2.8 miliard euro në vitin 2013, e kemi kthyer përmbys sepse është 8.2 milion euro ose 3 herë më i madh. 8.2 miliard euro. Tani do doja me që foli kolegja Tabaku të ndaja me kuvendin e Shqipërisë edhe me publikun diçka që më bëri shumë përshtypje nga raportimi në Parlamentin Europian i komisionerës së re për zgjerimin ambasadorja Marta Kos. Do të jetë një fitore e madhe për Shqipërinë, thot komisionerja e re, por edhe për ne kur ky shtet të antarësohet në familjen europiane. Besoj se negociatat e antarësimit në Shqipërinë mund të përfundojnë deri në fund të vitit 2027. Shqipëria ka ecur me hapa pozitive përpara në rrugën e reformave. Duhet që arritjet e Shqipërisë të merren si shembull nga shtetet e tjera të rajonit. Këtë e thot komisionerja e re për zgjerimin. Do doja shumë që edhe kolegët e opozitës ta shohin me të njëjtin objektivitet rolin e rëndësishëm që ne kemi të gjithë bashku për të përmbyllur negociatat për antarësinë Bashkimit Evropian brenda vitit 2027 e për ta parë Shqipërinë
brënda vitit 2030 antare të Bashkimit Evropian. E prandaj, për të rikthyer zonja kryetare, ju propozoj që na jepni fjalën si ministra për të raportuar për buxhetin faktik të vitit 2023 pasi të jetë lexuar raporti nga ana e Komisionit për Katës. Faleminderit. Të nderuar deputet, kërkoj mirë kuptimin që ata që e kanë marrë njërë fjallën për procedurë nuk mund të marrin sërish për arsye. Dhe t'ja japim fjallën deputetve që e kanë kërkuar fjallën për procedurë duke i qëndruar procedurës. Ju lutem, zotin Oka, deri në fund, pastaj, prisni. Pra, ne mund të hymë në diskutimin e buxhetit faktik të vitit 2023, ju gjithë jeni regjistruar, keni nga 10 minuta, është plotësisht e mundshme që ato që do thoni tani mund t'i thoni dhe në diskutimin e buxhetit. Nuk mund të merret fjala për procedurë për të njëjtën çështje dy herë. Dhe për replik merret vetëm kur përmendeni, apo jo, dhe ju deformohet fjala. Tani ju lutem, e ka kërkuar fjalën zoti Dule? Dhe më pas, zoti Koçi. Zoti Dule, keni fjallën. Ju lutem, e ka kërkuar zoti Dule? Për procedur, zoti Dule? Është për procedur, më tepër është për një sqarim. E nderuara zonja kryetare, në fjallën e ti, kolegu Gogu, përmendi midis të tjerash zjarin në Rashtag. Do t'i lutesha që t'i referohet kontekstit historik, historis faktike dhe pasojave të saj dhe të tërheq, besoj do t'a bëj vet pasi të ndërgjegjësohet për lapsusin, për referencën historike tepër të rrezikshme. Nuk mund të bëhen referenca të tilla të pavënda për aktivitetin e Parlamentit të Shqipërisë krahasuar me zjarin e vënë në Rashtag në vitin 1933, mënyra se si u përdor dhe pasojat e atij akt. Ju faleminderit. Zoti Koçi, mund të flisni nga vendi? Unë nuk hyjte gangster dhe politikës as të kuvendit, por me gjitha të jam dënuar një përshkel disiplinës në këtë kuvend 15 ditë. Dhe dini pse? Sepse hyra në kuvend duke marrë me vete një megafon. Por ndryshe e nga tron, flamur, e nga tron. E nga tron. Por ndryshe nga ju, kam dalë në këtë foltore atë ditë dhe i kam kërkuar falje gardës. Nuk jam përplasur me asnjëri nga garda, as nuk kam qelluar njëri prej gardistëve, siç keni bërë ju me muaj të tërë. Dhe në fakt, në shumë raste nuk keni shkelur rregullore, ju në fakt keni bërë vepër penale, po kjo është një gjë tjetër, historim vete. E dëgjova me shumë kujdes thirrjen për të ndrequr. Bilena quajtët, ju jeni të pa ndrequr. Në fakt, duhet të tregoni me shembuj që jeni ju të ndrequr, që pastaj të kërkoni të tjerëve të bëjnë të njëjtën gjë. Duke na kërkuar për të reflektuar lidhur me masat e marra nga sekretariati për katës. Por nuk dëgjova asnjërin prej jush, asnjërin prej jush të reflektonte mbi ato që keni bërë gjithë muajt e fundit. Ku kulmi ishte jo shishka me parfum, po shisha me benzinë. Që e përdoret për të djegur karriget e kuvendit në oborin e kuvendit. Tani, dëgjova dhe thirrjen që çdo detyrë tashmë nga Komisioni
europiane ka vetëm qeveria dhe pasaj u përmend parlamenti, por kur thuhet parlamenti bëhet fjalë për të gjitha palët. Dhe kur them këtë kam një gjë të rëndësishme parasysh. Në këtë aul ne jemi që të gjithë bashkë përgjegjës, por nuk jemi që të gjithë bashkë fajtor. Faleminderit. Ju lutem, zonja Monika Kryemadhi ka kërkuar fjalën, por nuk e shoh në sallë. Është zonja Kryemadhi? Atëherë mendohet që është tërhequr. E keni kërkuar ju zonja Xhixho? Zonja Xhixho ka fjalën. Ju lutem zoti Sula, ju keni folur për procedurë, ju lutem. Zonja Xhixho ka fjalën. E nderuar kryetare, për sa i përket ngjarjeve që kanë ndodhur në parlament, jo vetëm shkeljen e rregullores që siç e than kolegët, është shkelur në mënyrë permanente për të përjashtuar dhe për të mbyllur gojën opozitës. Por nga ana tjetër, ministri i Brendshëm, kur unë dhe kolegët e mi ishim në ambientet e jashme të kuvendit, ka urdhëruar forcat speciale në kundërshtim me ligjin për të ndërhyrë dhe për të rrethuar deputetët e opozitës. Ju dukam unë një njerëz rrezikshëm apo deputetët e opozitës për të bërë atë ndërhyrje antiligjore dhe me mesazhe shumë qarta që kjo majorancë do t'i japi deputetëve të opozitës dhe çdo qytetari që guxon të ngrërë zërin për aferat dhe korrupsionin galopan tuaj. Por nga ana tjetër, ministri Brendshëm, ju kemi dërguar një letër kërkesë për informacion për trajtimin shnjerëzor denigrues që ju i keni bërë ish presidentit Republikës zotit Meta, ish kryetarit ku këtë informacion. Po ju a vënë dispozicion dhe në qoftë se ju nuk theni përgjigje, përgatituni për kallëzim penal.
kundër jush dhe gjitha tyre. Ky mesazh që u dha më 21 tetor ishte mesazhi që turproi Shqiprinë. Dhe ishte mesazhi për të mbyllur gojën opozitës. Po ta harroni ju, ta harroj e gjithë banda që drejton këtë qeveri, që mund t'i mbylli opozitës dhe qytetarëve të thjesht të vendi. Po ju a vënë dispozicion kërkesën, se ndoshta nuk keni pasur kohë ta lexoni. Zoti Bylykbashi, përgatitet zoti Deliu. Zonja kryetare, nëse s'do kishen vendimi gjykatës, dje, kjo seancë nuk do t'ishte të mundur që kishte opozitën këtu për të bërë debat për çështje kaq të rëndësishme sa ç'është buxheti faktik. Dhe nëse do të kishen vendimi gjykatës, qëllimi juaj ishte pikrisht kjo, që të mos ndodhte. Pra opozita mos kishte shansin që të debatonte, që të përdori instrumentin e saj që t'ju kontrolloj ju. Ishte gjykata, madje dëgjova që keni në plan dhe ta ankoni. Pra qëndroni ke paligjshmëria juaj, se që ishte antikushtetuese, këtë ju a tha gjykata kushtetuese. Do shkoni deri në fund, sepse ju jeni dhe ata që thoni, nuk zbatojmë vendimet e gjykatës kushtetuese. Tani, zonja kryetare, ju jeni aty, në atë karrige, si numri 2 i shtetit, kushdo që është në atë karrige, jo thjesht ju personalisht. Ndër të tjerat garantoj që kjo sallë këtu qeveriset nga rregullat. Qeveriset nga rregullat që prodhojnë mundësinë që ne të bëjmë punën tonë. Dhe punë. Po ajo që dëgjuam ne këtu është që ministri i brendshëm guxon dhe i turret me atë ton dhe leksik Komisioni Europian vetëm pak ditë më parë juve. Parlamenti mund të ushtë... Ishte fjala e zotit Bylykbashit në këtë çaste, ndërkohë që të forta kanë qenë edhe argumentet e paraqitura nga ana e deputetëve të opozitës ditën e sotme. Shkojmë prapë sërish me fjalën e zotit Bylykbashit. Ekzekutivin ishte i kufizuar. Pse? Sepse është veprimi që keni bërë ju. Ndërto, miratimi në këtë vit, në fillim të vitit, në mars, mos gaboj, një rregullore që ishte rregullore kampi për qëndrimi. Atë qëllim kishit. Si të suprimoni fjalën e opozitës, kontrollin e opozitës. Dhe sigurisht, mund shkoni aq larg më pas, sa cilin dhe forcat speciale të policisë të fusin në parlament. Nuk ka guxuar deri vonë policia aty në kampuset universitare të Greqisë. Për shkak se quheshin e kontrollit që kanë çuar ky kufizim, thot përsëri Komisioni Europian, kanë çuar në situatën e tensionuar këtë parlament. Tani nëse ka mënyrë më të mirë për të kontrolluar një qeveri, një ekzekutiv, është kontrollosh ti e bën buxhetin. Ju këtë nuk doni. Nuk doni as buxhetin faktik, se atë ju a kontrollon ajo lista Durrësit, ai modeli atje me firmën e Edi Ramës. Ata përcaktojnë se ku shkojnë paratë. Ata thoni, duam këtu, do të jepi për para zgjedhjeve të jargjojmë. Po për këtë arsye, Edi Rama, edhe pak, për këtë arsye, Edi Rama, e shtyn drejt tensionit, edhe pse ju kërkojnë që të ketë dialog konstruktiv, ju akrojnë juve, se ju e një mazhëranca, ju për sëri shtyni në të një të situatë, pikërisht që këtu mos ketë të dhe debati, këtë loj kontroli. Sigurisht, dhe tyra në që juve mos ju alëm këtë loj mundësie, t'ju anëzjerim ujnë e zi me gjithë që keni bërë. Por, ta kuptojnë gjithë shqiptarët. Ata që janë offside në juve, duke shkelur të drejtat e opozitës në parlament, që këtu janë për të kontroluar si ju shpërndani dhe argjoni paret, mënyrë kriminale, paret e shqiptarëve. Zoti Deliu, keni fjallën. Faleminderit e nderuar kryetare, të nderuar kolegë deputetë, me gjithë se e kërkova ka pak ko fjallën, tani më vjen radha, unë e marë fjallën si deputet i ri, por si deputet që ka respekt për çdo deputet të opozitës, dhe ka respekt për rolin dhe vështirësin që ka një deputet në kuvendin e Shqipërisë, për t'ju
për t'ju përgjigjur qytetarëve dhe rolit kushtetues të ti. A e dini ju, të ndruar koleg deputet, se në çfarë veshërsie ndodhemi ne kur vendosim që të firmosim për t'ju përjashtuar ju? A e dini ju, të ndruar, sinqerisht, a e dini në çfarë veshërsie ndodhet kryetarja kuvendit, kryetarja komisionit ligjeve, për para se të vendosi për përjashtimin tuaj? Por, sinqerisht, me shumicën për jush, nifëm personalisht, djegje karrige eve, ofendimet ndaj njëri tjetrit, goditja dhe ofendimet për shkak detyrës ndaj oficerëve të gardës dhe oficerëve të policisë shtetit, na detyrojnë neve që të marrim masa ndaj kësaj palishmërie dhe shkeljet rregullores. Imaginoni ju, të nderuar koleg, çfarë do të bënte një kriminal nëse do të godiste oficerët e zbatimit ligjit? Çfarë do ndodhte me një agent ndërkombëtar i cili ka për detyrë të sabotojë dhe të kryej akte terroriste në Shqipëri? Të nderuar koleg, unë ju bëj thirrje të gjithë palëve. Është koha që ne të reflektojmë, sepse vetëm normaliteti, respekti për njëri tjetrin dhe debati shëndosh mund ta kthej Shqipërinë në rrugën e duhur. Së shpejti ne kemi hapur dhe negociatat, së shpejti Shqipëria i ka gjitha gjasat që të antarësohet në Bashkimin Evropian. Prandaj kërkohet mbështetja dhe kontributi juaj, të ndruar koleg, dhe nuk është e hijshme fare që ne të përfshihemi në sulme personale, në sulme familjare. Vetëm na dëmtojnë imazhin dhe sakrificën dhe punën tonë. Ju faleminderit. Lutem, duhet të hymë në diskutimin e rendit ditës, sepse shoh, ju lutem, deputetët që kanë kërkuar fjalën e kanë marrë një herë fjalën për procedurë. Nuk mund ta marrësh për të njëjtën çështje për procedurë. Ju lutem, konkretisht, zoti Sula, për çfarë keni kërkuar fjalën që jeni rradh? Po ju folët për procedurë. Duhet kalojmë në diskutimin e buxhetit faktik. Zoti Sula, ju lutem në mënyrë përmbledhur, po. Po, një fjalë. Kryetare, fjala për procedurë merret sa herë, jo një herë sa thua ti. Po jo për të njëjtën çështje. Jo për të njëjtën çështje, pra një çështje, lutem. Po nuk e folur për procedurat të tjera, pra, Zoti Sula. Nuk folur për procedurë. Në ndihmë për procedurë, pra, në ndihmë të deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, në ndihmë të kolegëve tuaj, në ndihmë të kryetares së kuvendit. Po ju bëjmë dije. Po ju bëjmë dije, gjojnë e futin në vesh. Ju që thoni që përbën vepre penale, që kemi kryu vepre penale ne, a jeni njërë sot me një vendit të spakut, i cili ka vendosër mos pillim, se s'ka vepre penale! Për 23 deputet, Zoti Sula, kjo nuk është për procedurë, ju lutem. Për procedurë, pra, është për procedurë. Jo, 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 jo. Nuk mund të përgjigjesh çdo deputet, ju lutem. Nuk ka vepre penale, se kemi shkelë rregulloren. Nuk kemi shkelë rregulloren. Dhe ne jemi sot këtu, siç e tha Zoti Bylybashi, për shkak të një vendimi gjykatës administrative. Në vend që kërkoni falje, do të mbyllë debati, ju vazhdoni informoni këtë që informoni qytetarët. Vazhdoni gënjeni. Zoti Sula, ju e thatë këto në pikën e parë kur s'po lutem të përpiqeni të vazhdoj. Po nuk është për procedurë kjo. Po procedurë është për procedurë. Nuk është për procedurë, jo. Zonja kryetare, është për procedurë, sepse po të them prap, nuk do ishim ne në parlament të opozita prej jush, sepse ju po të kishit moral, nuk e vishit sot datën për buxhetin faktik debatin. Po ju nuk doni të ketë opozit brenda që të flasë të zjerri lakët sheshit ju. Tjetër gjë, zonja kryetare. Po ju them shumicisht. Hall nuk kemi ne, më. Ju keni hall, Edhe mbajni mend çka kam thënë, kam thënë herë tjetër. Të merri juaj janë gropa incineratorëve. Të merri juaj është Alben Ametaj. Të merri juaj. Edhe të merri juaj është Endro Çati dhe Skaj, që flisin me kriminalat, që bëri korrupsion. Ne kolegjon këtë nuk ka. Dhe së fundi do i themi gjë. Që ta ngjolli ministri i drejtësisë dhe qeveria. Në gjithë botën, të burgosërit, me që erdo me uniformë burgosërit, në gjithë botën, kanë uniformën e tyre. Burgosërit tonë janë me robët e shpis. A dini ju këtë? Prandaj, po i jap shansin, zonja kryetare, qeverisë, që si që bëri tendri me 350 euro kapele, bëni më një tender edhe për burgosërit vishën shkete me një Hugo Boss, se kështu të ashtoni pasajtje. Dhe unë, tani, këte robën,
që përdora të Burgosit do japë ministri drejtësisë që të inicioj edhe ti ato të Burgosit shkret të jepin një par rroba, se është turp. Jo turp, bëni një tender. Zonja, a çka keni kërkuar fjalën? Faleminderit zonja kryetare. Po më duket sot sikur ne deputetët jemi si ato. Ju lutem. Po. Zoti Sula e bët shfaqjen sot. Po. E kryet. Jo, ishte e këndshme, më shumë se shumë nga fjalët këtu. Zonja Açka, po. Faleminderit zonja kryetare. Më vjen keq që sot secili prej nesh duket sikur ka marr rolin e dhëndrit ndasëm që duhet thot në një fjalë të madhe. Që të majt men. Në fakt ky teatri sot më kujton mbrëmjen e 17 maj 2020 kur u shem teatri kombëtar. Atë natë që u shem teatri kombëtar janë betuar që nuk do të shkel në këto institute që kthehen, instituti i ujit e i shiut që kthehet në teatr si turbina juaj, sepse më duket gjëja më e shumtuar që të shkatërrosh një institut që i duhet një vendi që ka ajo centrale, e ta kthesh atë në kinse teatr, dhe nuk e di a keni vizituar, jo, shkoni vizitojeni, më atë rast i tërheq vëmendje edhe ministrit që merret me kulturën, shkoj ta vizitoje të shoh se çfarë zgjoçi është kthyer turbina juaj. Por sot më duket tamam një teatr si asaj nate kur 3 orë para se ta shemni teatrin ju në mënyrë në më të egër, më të përbindshme, të mundshme, i bën vizit aleancës së teatrit, i bën vizit dy eksponent lartë të opozitës. E njëta gjë duket edhe këtu. Do thot, i bini zbrisi deri te sheqeri, pastaj filloni shkoni te mjalti dhe në përpjekje si për shku te mjalti, bëni sikur zijeni. Kështu që zonja kryetare, bëni mirë, ta filloni këtë seancë të mos bëjmë më teatr me shqiptarët. Faleminderit. Të kërkoj mirëkuptim të kalojmë në rendin e ditës, të nderuar deputet. Po jo, nuk kam as replikas, kuptim më procedura, ju lutem, se edhe për publikun, edhe për qytetarët, po dukemi shumë teatral, ju lutem. Është pa nevojshme kjo. Ju e keni kërkuar fjalën. Po, zonja Zhupa, për shembull, ju e keni kërkuar fjalën, ju folët për procedurë, sërish për procedurë do flisni? Po urdhro, nëse nuk flisni për procedurë, do ju mirë kuptoja që mos të flisni. Do flas për procedurë, zonja Spiropani. Na kërkua që të diskutojmë për buxhetin. Urdhro, jemi sot për diskutuar për buxhetin. Po, do më dëgjoni 2 sekonde. Ju, të gjithë tu për procedurë, për mandat, për jashtime që kanë ndodhur në kohën që ka qenë Partia Demokratike. Dhe fatmirësisht jetojmë në një vend ku media nxjerrin të dhënat. Dhe në 8 vite të Partisë Demokratike, në 8 vite, janë bërë vetëm 26 përjashtime, të cilat nuk kalonin 10 ditë. Kurse ju brenda një dite, keni përjashtuar 24 deputet. Dhe sesionin e kaluar, keni përjashtuar 46 deputet, për të kuptuar standardin. E dyta për procedurë, ato listat tuaja, që folja i SP-ja i PS-s, i cili dilte me kapuç të zi dhe me kapele takonte kriminalët në fushatën në Saran, ato fitoret e PS-s që thot ai SP-ja juaj, ai zotëria atje duhet ketë kurajon edhe të thot kujt i atribon 23.951 vota të qarkut Durrësit që i ka marrë Çyrbja, Raja dhe Koka. Për këto vota do mbaj përgjegjësi ai që ndryshonin konfigurimin e këtij parlamenti, se kush ishte opozita dhe kush ishte majoranca, po marr vetëm një qark. Nuk po marr qarkun e atij zotërisë që mori xhaketën e burgut e ta bëj provë se inshallah i bën e tjetë gati për dosjen 184. Se po të hysh gjithë qarqeve, ju nuk dini as majorancë, as me legitimitet, e aq më pak pastaj me nder se jeni Partia Socialiste. Kështu që kur vini këtu dhe na tregoni procedurën dhe moralin si majorant, shikoni pak kujt kriminali i detyroheni
shikoni pak si keni marr votat edhe pastaj hajde flisni me ne. Dhe sa për 11 vite ka drejt do të marrë. Zonja Zhupa, lutem, nuk po flisni për procedurë. Zonja Zhupa nuk po flisni për procedurë. E kërkua fjalën, mund të hyjë në diskutimin e buxhetit. E keni, okay. Keni kërkuar diskutim për buxhetin dhe thatë që majoranca dhe kjo qeveri nuk janë gati të diskutojnë për buxhetin. Unë kuptoj që jemi gati të fillojmë të diskutojmë për buxhetin. Folët për procedurë edhe nga dy herë. Kërkoj mirëkuptim që të hymë në rendin e ditës. Zoti Nalbati, po, për procedurë sërish? Faleminderit. Denis, unë me thënë drejtën... E keni për... Tani mos më ndërprit fjalën. Nuk ju përmendi zoti Deliu. E mbarova shpejt. Le të më bëj replikë, s'ka problem. Për kaq kohë sa të kam njohur, tu më thën drejtën, nuk kam dyshime në sinqeritetin tënd në atë që the që ndihesh në ciklet. Kur firmos. Po ama edhe pse e di që po firmos një gjë të gabuar, në fund nuk e pas guxim asnjëherë ta kundërshtosh. Por përpos saj, po të them ty dhe gjithë kolegëve të tjerë atje, që nuk është kjo ajo për cilën duhet ndjeheni në siklet, gjëja më e rëndësishme. Duhet ndjeheni në siklet kur firmosni për inceratorët, kur ngrini dorën, për të kaluar qindra miliona euro për inceratorët, për koncesionet, për PPP-t, për atë shëndetësinë që po del për ditë nga përgjimet se në qa situate ka kata ndisur. Për të duhet ndjeheni në siklet, ti dhe gjithë të tjerë, Denis. S'ka problem, për të dënimet të mirëkuptojmë ne, e dim që s'ke qa bon. Firmos prap, nuk ka problem. Po mos firmos më për vjedhjen e parave të shqiptarve, pasurisë shqiptarve, se Denis, të zë shorti që e tha i që mungon atje. Të zë shorti dhe shkon atje. Po kërkoj mirë kuptim, zoti Noka, kërkoj mirë kuptim, mund të hymë në diskutimet e buxhetit, ju jeni i regjistruar. Keni 10 minuta kohë për të folur për buxhetin. Mirë, zoti Noka, keni fjalën. Po, tani, mos u shqetësoni nga diskutimet e opozitës, zonjë. Pse mos shqetësoni? Se ne këtë detyrë kemi. Opozita vetëm fjalën ka. Dhe imagjino sa rënd jeni ju, kur fjala e opozitës e vetëmja armë që ka, ju shqetësoni, ju të meronë. Po, shiko, ti e ke thënë mirë, të vjedhim me lezet, po këta dhe lezetin e vjedhjes e prishin këta vodhën pa lezet gjithë. Ti e i vetëmi hajdut me lezet, gjithë janë hajdut pa lezet të atyret. Kështu që lere mos folë, mos folë ti, mos folë, se ti e i vetëmi hajdut me lezet. Tani, a i dëgjuat zonë që farë tha ministri, ju dha jeni këtu si pasoj një vendimi gjukate, i cili është me efekt për koshëm madje dha mund në ankimohet. A e kupton që farë mendësie, kriminale, është dëgjohet në këto rjeshta të cituar nga ministri? A e kuptoni se këto rjeshta të regojnë qasjen tuaj ndaj demokracis, ndaj pluralizmit, ndaj opozitës, ndaj kundërshtarit politik? Pra, është fatkeqësi që një vendim gjykate ju sjell këtu tha, i cili është i përkohshëm dhe mund të ankimohet, se ndryshe ju nuk jeni punë këtu tha. A e kuptoni ju çfarë? A di pse jemi ne këtu? Po, ne jemi këtu të themi shqiptarve që lista e Durrësit, ku Çirbja emërohet me numër e ndorë nga bandat e Durrësit, ku Rahja emërohet me numër e ndorë nga bandat e Durrësit, dhe që gjithë me radhë, pra bandat kanë bërë listat e deputetëve, kanë bërë edhe renditjen, e kemi thënë 10 vjetë rjeshtë, por përgjimet e partnerve të regojnë këtë. A di pse jemi këtu ne? Ne jemi këtu për të mbrojtu këtë tembull demokracisë nga përdhunimi. Nga përdhunimi që i keni bërë ju. Se e keni këthyrë në një tembull të hajdutrisë. Noter të hajdutrisë. Noter të krimit organizuar. Sepse si Çirbja, si Raja, dhe si gjithë lista e Durrësit, është e gjithë lista këtu. Pra jemi për t'ju thonë shqiptarve se këtu, kë e gjitha, këtu ju pra
me fakte dhe me prova, me përgjime dhe me të dhëna nga partnerët, jeni një pjesë përfaqësues të krimit organizuar, një pjesë përfaqësues të hajdutrisë dhe nuk meritoni që të rini në këtë karrige. Prandaj jemi këtu. Jemi këtu në përmbushje të detyrës së na ngarkojnë qytetarët dhe në përmbushje të misionit ton. Nuk jemi këtu se doni ju, sepse për shpirt ju nuk doni. Dhe e tha ministrit, për shpirt ju doni monizëm, sepse sultani juaj vetëm eunuk që ti bëjnë freskë dhe qingije do. Nuk do njerëz dinjitos që ta kundërshtojnë. A këto i ka këtu me bullëk? Eunuk dhe qingije ka me bullëk. Por njerëzit dinjitos i ka problem sultani. Ju lutem fjalorin. Ne këto pra mentalitetin e sultanit ju përcjellni asgjë tjetër. Jemi këtu për t'ju qerë maskën. Jemi këtu për t'ju qerë maskën dhe për t'ju thënë, doni mendoni qoftë edhe një moment për këtë vend, qeveria teknike, zgjidhja politike është e vetmja zgjidhje për këtë vend, sepse bandat kanë 10 votat, bandat ju mbajnë pushtet dhe nuk ju mbajnë vota e shqiptarëve. Nuk përfaqësoni votën e shqiptarëve. Rasti i Durrësit, i listës Durrësit, është mjaftë me këtë. Po. Mirë. Vijojmë me rendin e ditës projekt ligj për miratimin e buxhetit faktik të vitit 2023, referuar zonja Tabaku, ju e morët fjalën për procedurë. Doni ta merrni sërish për procedurë? Jo, unë bëra replik. Edhe një herë. Zoti Noka, unë bëra një replik sepse u përmenda sekretari kuvendit. Jo, po nuk mund të ketë replik mi replik tani. Po ç'kuptim ka kjo? Të lutam. Unë zonjë, po nuk akuzova askëndun. Unë i ktheva një përgjigje zonjës Tabaku për shqetësimin. Dakor, zonja Tabaku, urdhro, replik mi replik. Vioni dhe ju. Së pari njerë, unë nuk besoj që ne këtu flasim për ankesa personale, sepse se cili prej nesh ka mundësin të gjithë hapsirën për të luftuar dhe unë hapsirët e mija personale nuk i zgjith këtu, i zgjith vetë dhe i fitoj betejat e mija, si që kam treguar. Por zonjë të lutëm, ngriu në lartësinë e detyrës, si që ta zotë Bilukbashi, je numri 2 i shtetit, të mos ta kthejmë parlamentin në një seksion të Partisë Socialiste këtu. Ipi hapsirë opozitës si që i takon opozitës. Hapsirën time si kryetare këshilli e rregulloj vetë dhe e fitoj vetë. Nuk kam nevojë që ta zgjidh këtu në parlament. Këtu në parlament po flas në parim për një hapsirë të opozitës e cila i takon me rregullore për zbatimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese. Unë fjalëve të mia i qëndroj në çdo platformë. Por keq përdorimi që po të bëjnë është më shumë se çdo kryetar tjetër i kuvendit. Evito debatet këtu në parlament që sjellin konflikt, sepse konflikti në këtë parlament nisi prej delirit madhështisë tënde për të sulmuar deputetët, delirit madhështisë për të rrethuar kuvendin, delirit madhështisë për treguar sikur çfarë ke fituar. Ipi hapësirën që i takon opozitës dhe mbaj vendin që të takon. Përndryshe ky parlament ka parë kryetar kuvendi që shkojnë e vinë dhe besoj që do jesh në atë shembullin e atyre që do largohesh me kokën ullur, kështu siç po sillesh. Faleminderit. Zonja Tabaku, ju e keni pasur, e keni dhe do ta keni gjithmonë hapësirën në kuvendin e Shqipërisë, të jeni e sigurt për këtë dhe sigurisht që duhet ta ushtroni. Kryetarja kuvendit as tret policin, as ngre kangjëlla, as është detyrë e saj ta bëj këtë. Ju këtë e dini shumë mirë. Megjithatë dhe sot, siç e provuam, jemi në më shumë se 3 orë diskutime këtu, 2 orë dhe opozita e ka marrë të gjithë kohën dhe të gjithë hapësirën. Nuk besoj se keni patur në një pengesë këtu. Të gjithë do bëjmë detyrën tonë. Ju lutem dhe ju mundohuni ta bëni detyrën tuaj pa fyer askënd. As deputet opozitës, as kryetaren dhe askënd tjetër. Ju lutem, vijojmë me diskutimet për projekt ligjin për miratimin e buxhetit faktik të vitit 2023. Ju lutem, e morët fjalën zotit Bylykbashi për procedurë, keni rast për të folur në procedurë. Atëherë, referuar nenit 73, po nuk keni 30 sekonda për çfarë? Për çfarë është kjo mani që të flisni të fundit? Foli zonja Tabaku, e fundit e tha fjalën, e fundit doni të flisni dhe ju tani. Po nuk e keni kërkuar zoti Bylykbashi. Për çfarë e kërkoni fjalën? Dakor, 30 sekonda.
Zonja kryetare, s'kam asnjë lloj dëshire të flas i fundit, i parë, i tjerë, vetëm ju them këtë gjë. Ju sapo thatë një gjë të rëndë. Ne ju a tham deri tani për çfarë bëhet fjalë, pse e kemi marrë me radhë procedurën. Ndërkohë ju thoni që unë nuk kam punë fare as me policë, as me hekura. Puna juaj nuk ka lidhje me këtë. Në fakt, puna juaj është ajo që thash më parë, të garantoni që policët, garda dhe hekurat mos kenë punë parlament. Kjo është detyra juaj. Këtë garantoni ju si kryetare kuvendit. Jo të thoni fjalën e fundit atë që themi ne, po të mbani balancën e rregullave këtu. Kjo është detyra juaj. Garda e Republikës ka punën e saj të nderuar dhe çdo oficer i gardës duhet të kryejë detyrën pa u ndier i kërcënuar dhe i dhunuar. Besoj për këtë jemi dakord. Për detyrat e kryetarit të kuvendit ju lutem referohuni kushtetutës dhe rregulloreve. Faleminderit për diskutimet, për procedurë, projekt ligj për miratimin e buxhetit. Zoti Bardhi. E keni kërkuar për procedurë sërisht. Ju jeni regjistruar për të folur për buxhetin. Keni 10 minuta kohë. Po, zoti Bardhi. Zonjë, e para në qofse juve thoni që nuk e di çka ka bërë garda edhe çfarë ka bërë policia e shtetit, do të thotë që ti je në kushtet e shpërdorimit të detyrës. Sepse garda e Republikës, sipas rregullores kuvendit, nenit 122, në këto ambiente ku ushtrojnë përmendarinë e tyre kushtetuese, deputetët e kuvendit të Shqipërisë veprojnë vetëm me urdhër të kryetares së kuvendit. Nëse zotrote deklaron publikisht që nuk e urdhëruar as rrethimin me kangjëllat kuvendit, as prezencën e mbi 500 punojësve të forcave operacionale të Gardës Republikës në mjediset e kuvendit, as ndërhyrjen e forcave speciale të policisë së shtetit. A ka mundësi të na thuash, a ke kryer ndonjë hetim administrativ, kush ka dhënë urdhrin e paligjshëm që policia e shtetit të dhunoj në ambientet e kuvendit deputetët e kuvendit të Shqipërisë? Është detyra juaj si kryetare e kuvendit, nëse do doni të silleni si kryetare e kuvendit. Ju nuk jeni aty as për të replikuar me opozitën, presupozohet si pas kushtetutës dhe rregullores silleni si mbi palët, edhe pse je palë mbi më shumë se sa kushdo tjetër, por pozicioni juaj kushtetues ja u detyron këtë, se po na bëni të ndjehemi aq keq që i kemi rënë qafë Lidhia Nikollas. Kur pasa përdore dirama atë shprejen, s'keni parë gjë akoma e pasa pas për ju në kryet kuvendit. Se ju nuk njini as kushtetut, as regull, as moral, as njerëzoren, as politiken, nuk njini as një gjë, zonja kryetare. Dhe në mënyrë të paturshme deklaroni publikisht që nuk e kam urdhruar unë, as gardën, as policin. A mund të na thoni kush e ka urdhruar gardën? Si mund të ndodhë që policia e shtetit të dhunojë në ambientet e kuvendit deputetëve të opozitës, latat merren mbrojtje nga punojësit e gardës, nga dhuna shtetërore e policisë dhe ju mos reagoni? Si mund të na shpjegoni ju ne këtë? A jemi deputet kuvendit të Shqipërisë ne? Si mund të lejoj kryetaria kuvendit që një funksionar kushtetues, deputeti kuvendit, të dhunohet nga policia në ambientet e kuvendit dhe ju heshtni? Pse heshtni ju, zonja kryetare? Çfarë ju bën ju të heshtni? Pse nuk reagoni ju për këtë? A ka gjë më të rëndë në një parlament të një vendi anëtar të NATO-s dhe një vendi kandidat për BE, që ditën që ne hapim kapitullin e parë për negociatat për BE, policia futet në ambientin e kuvendit dhe dhunon deputetët e opozitës? Më thoni një vend të BE-s dhe atyre që aspirojnë për të bërë anëtar të BE-s, ku ndodh kjo gjë? Më thoni një vend. Prishje karrikesh, ka kudo, në çdo parlament. Edhe në Britani po doni. Edhe në Gjermani, edhe në Francë, edhe në Itali, kudo. Po më thoni një rast ku është futur policia në kuvendin e Shqipërisë. Një rast, një vend, ma gjeni. Dhe ju nuk bani as një përgjegjësi për këtë? S'keni dhënë urdhër, kush e dha urdhrin? Pse nuk distancoheni ju nga ky veprim i paligjshëm i policisë shtetit? Forca speciale ndaj deputeteve gra të Partisë Demokratike, ndaj deputeteve të Partisë Demokratike? Po këta s'kan guxim, ti shkojnë i kanë gjithë kriminalet në kërkim dhe s'kan guxim, i kanë në përshpia dhe s'kan guxim, shkojnë t'i kapin. Ky ushtari, s'ka guxim. Dhe i sjell ky për deputetë opozitës dhe ti nuk reagon, si shpjegohet kjo? Si nuk keti guximin për thua unë dënoj futjen e policisë
në ambientet e kuvendit. S'kam urdhëruar, vi policia. Dhe të kërkosh të hetosh kush e futi policinë. Po heton sa është vlera e karrikës. Ngre grup punë, zotrote, si kemi shkaktuar në një dëm 2 milion lekë buxhetit tënd të kuvendit. Që ti e ke kafet e mëngjesit që shpërndan. Asnjë problem për atë pjesë. Po këto pse se heton, zotrote? Pse s'mban qendrim publik për këtë? Si kryetare e kuvendit. Atëherë, projekt ligj për miratimin e buxhetit faktik të vitit 2023, referuar nenit 73.2 të rregullores, a ka pyetje? Dhe përgjigjet ministri Malaj nëse ka pyetje. Po, zoti Bardhi. Zoti ministër, pyetja ime ka të bëjë me tre projekte rrugës që në fakt kanë nisur apo kanë qenë si projekte që në vitin 2023. Por buxheti i shtetit i vitit 2023 nuk ishte parashikuar fonde, ju miratuat një fond para prak në vitin 2024 dhe në rishikimin që i bët buxhetit i lat ministrisë infrastrukturës, i drejtohet nga Belinda Balluku, edhe plus 260 milion euro për tre rrugë. Pra pasi kishte thënë po kaq një herë para 4 muajsh, i shtuhte 260 milion euro. Si ka mundësi, zoti ministri, u gjeni 260 milion euro që Belinda ta bëj procedura siç bëri tunelin e Llogaras, nga 140 ta çoi 190 për 2 muaj, se 50 euro ja çoi kompanisë në Turqi, e s'dim ku shkuan pastaj, që shkoi takoi pa u hapur procedura. Si ka mundësi ju gjeni miliona euro për t'u transferuar në mënyrë abuzive jashtë vendit, që pastaj ti merrni po prap brenda vendit e difusni në xhepat tuaj, dhe nuk gjeni mundësi as në 2023-shin, as në 2024-ën, as